kanë pas se rrugën panas shak me gajnë të kësitë na i e dhe mi bërë na qashtu filozofie kështë për filozofie i gjepe manqaru mate o zaptin ata kërë të kërë Bari të ratë për një mamu, për shi jetëm për e. Stak të kveshë, kusë të rrugë edhe. Stak të, bajt pungë, për e këtër të kërë të. Për si zaka. Për si zaka tole. Për si zaka. Zak, a e zak. Gostë të lopë. E, taj e stalo bërë. E, mamu, për jetëm, mamu, për jetëm për e. Dhe tjenë u jetëm për e, bolestik u jetëm për e. Idiot e jetëm. Jesi dobro, pre! Ko je tebe rekao da sve zustaneš, pre, a? Dobro si napoje, svoje vlastne, svoje vlastne. Znači, sve kao što vlastne.